Presidenti Amerikan Barack Obama ka folur në telefon me Kryeministrin Israelit Benjamin Netanyahu rreth marveshës e arritur të dielën në Gjenevë me Siranit dhe fuqive botërore për programin bërthamor të këti të fundit. Netanyahu e ka qua dhe urgëto marveshë për mes cilës përëndimi vëndosi të letëson të disa sankcionën dhe Iranit në këmbim të eqës dorë nga disa pjesë të programit të saj bërthamor një gabim historik. Gjetë telefonatës Obama i ka thënë Netanyahu të se shëbaja dhe Israelit duhet e nisin me njëherë konsultimet në lidhje me këtë qështje. Izraeli dhe shtetet e tjera kryesisht nga përëndime, dyshojnë se Irani ka për qëllim të kryoj armë bërthamore për mes programi të saj nuklear. Izraeli ka thënë se një Iran nuklear dhëtë pareqiste problem të erëse konshëm për këtë vënd dhe se është i gacëm të ndërmarë të gjitha masat përfshirë sulme të shtarake për të apenguar Iranin në krimin e një armën bërthamore. Obama e ka rikonfirmuar për Amerikan për sigurin e Izraelit.